Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Takohemi sërish me gazetarin ton Gjovanin Kacori për të diskutuar një problematikë e cila, sidomos në rrethet e diasporës dhe në mbartërorët shqiptare, po vlon kohët e fundit pas një ndryshimi disi të befasishëm të konjunkturës apo të politikës që kryeministri i Shqipërisë Ali Berisha bën në raport me qëndrimet e tij ndaj shqiptarëve të trojeve etnike. Janë dy deklarata të Berishës, një deklaratë e bërë në momentin e kremtimit të pavarësisë në Vlorë në lidhje me territoret shqiptare dhe me kujtesën tonë shtetërore, kujtesën tonë patriotike dhe një deklaratë e dytë e bërë në mbledhjen e qeverisë të bërë pikërisht në Vlorë nga kryeministri Berisha, deklaratën për mundësinë e dhënjes nënshtetësisë shqiptare të gjithë shtetasve shqiptar kudo ku ndodhen në trojet shqiptare. Në lidhje me këtë temë që ka hasur mjaft debate për mënyrën e BEF të saj, është përzier e gjithë politika shqiptare me pro dhe me kundër, ne do të diskutojmë me mikun tonë gazetarin Gjovanin Kacori. Zoti Gjovanin, pyetja e parë që lind në këtë rast, pse në këtë moment? Pse ky ndryshim kaq i shpejt i kryeministrit Berisha? Cili është opinioni juaj? Unë mendoj se pse në këtë moment, mbase ne shqiptarët nuk duhet ta bëjmë këtë pyetje pse në këtë moment, për arsye se e të gjithë e dim, ne sapo festuam 100 vjetorin e shtetit pavarur pavarësinë e Shqipërisë, çka ishte natyrisht me vend dhe është një aspiratë çrregullore që populli shqiptar kërkon bashkimin e tij, kërkon identifikimin e tij ashtu siç është një komb në tërë trojet ku jeton. Në këtë kuadër unë mendoj se ajo është në kohën e dur, bile do të thoja e vonuar. Pse shkakton polemika çdo deklaratë e kryeministit Berisha në këtë rast, një deklaratë që shkon në aspiratën tonë kombëtare për një unitet kombëtar, një bashkim kombëtar, të shkaktoj reagime nga politikanët e ndryshëm, ata që deri dje e akuzonin Berishën për munges patriotizmi, sot e akuzonin për nacionalizëm. Shiko, Rafael, unë mendoj se deklarata e kryeministit Berisha duhet parë, ose unë e trajtoj në dy plane. Në planin e parë që është një deklaratë normale, është një kërkesë e domosdoshme, e kosh është një aspiratë popullore që të realizohet shtetësia e shqiptarëve mbasi janë shqiptarë natyrisht dhe kanë të drejtë të kenë dhe pasaportën shqiptare shqiptarët në tërë trojet ku jetojnë, të cilat janë veçuar nga dijet tashmë nga padrejtësia historike të bërë nga fuqitë e mëdha në vitit 1913. E kjo është krejt normale. Në planin e dytë ose ajo të vim të ka ajo që thatë ju, se përse kundërshtohet, them drejten, kryeministri Berisha është pak kontravers në këto veprimet e tia, në këtë lidhje, për arsye se është, deri në këto momente, nuk është shprehur për një gjë të tillë për kundërazi. Kemi rastin, para disa muajsh, kur ishte në Malxhi, kur ju duke folur për të drejtat e shqiptarëve dhe kërkesat e shqiptarëve në Malxhi, ai u shpreh, tashmë e kemi diskutuar, që klithmave të nacionalizmit u ka kaluar koha. Dhe pikërisht, ky kryeministër tani del me befasisht me një flamurtar i zjarrit i kësaj kërkese që është normale, e këtu mendoj se ka një farë dyshimi të analistët për cilat është akuzuar Berisha që nuk është nacionalist si duhet dhe mose do të mbuloj, si që thonë analistët, atë antinacionalizmin e ti me nacionalizmin e këti momenti, i cili është, do të thoja, është shumë i befasishëm dhe shumë me bujë. Unë kam atë në atë konceptin tim, Rafael, kur gjërat bëhen me shumë bujë ose me shumë zhurmë, e mendoj se nuk janë të mamë reale, fshejnë dhe hipokrizi në mes. Ore, atë e varë se kështë ka bërë zhurmën, se zhurmën po e bërë opozita, zhurmën po e bërë kundështarët e Berishës, se s'kan argument tani për ta kundështuar Berishën si jo nacionalist. Shiko, Rafael, kjo dhënja, marja këti vendimi nga Berisha, unë e thash në planin e parë është normal. Mirë po, për të marë qeveria, për të marë një vendim të tjilë dhe gjdo loj vendimi në kushtet
kur ne tentojmë të hyjmë në BE, në kushtet kur ne monitorohemi nga BE-ja për të përshtatur tër legjislacionet dhe veprimtarin ligjore në përshtatje me ligjet e BE-s, unë mendoj se ky deklaratë me një heshme për të hartuar një ligj të tillë duhen parë në përputhje me më fal Rafael në përputhje me ligjit me kërkesat evropiane sepse kur është bërë ligji i shtetësisë kur kemi marrë para marrjes së statusit për të lëviz pa viza është kërkuar dhe është miratuar ligji për shtetësinë dhe ligji për dhënien e pasaportave është paraqit në BE dhe është miratuar dhe pra në një far plani është bërë një kontratë Natyrisht, për të ndryshuar përmbajtjen e këtij ligji, të cilën e ketë depozituar në BE, ti duhet bisedosh të marrësh leje në BE, sepse kjo marrja e këtij ligji në mënyrë të njëanshme do të thoja mund të rrezikojë lëvizjen pa viza të shqiptarëve. Këtë avantazh të krijuar nga BE-ja mund ta diskutojë për arsye sepse çfarë krijon? Fakti sa po u miratua, u deklarua, nuk është miratuar, po u deklarua Berisha në këtë form, nga informacionet si kundre kemi parë, kemi që në ambasadën shqiptare në Prishtin, kanë vërshuar me mira njerëz për të marrë viza dhe në deklarimet që bajnë për gazetarët, përse ju po insistoni për të marrë shtetësin, është sepse duke qenë se Shqipëria lëviz pa viza në Evropë, ne kemi më të lehtë për të lëvizur me pasaportën shqiptare. Në këtë problem, në këtë pikë atëherë unë mendoj se ky ligj do të bëj problem me shtetet e Evropës, për arsye se ata dhe tani edhe po hasin probleme në lëvizjen tonë të lirë, po si që kemi ndjekur nga lajmet, Belgjika i kërkon Shqipërisë të bëj kujdes në mënyrë që të ndalojnë me njëherë kërkesat për azil kërkues në këto vende. Le të përmend argumentat kundra. Të gjithë këto argumente hidhen poshtë me një fakt. Ideja që u bën analistët shqiptar bën më pro-evropian se sa vetë Evropa në këtë moment po mbrojnë interesat e Evropës dhe jo interesat kombëtare. Greqisë i lejohet të jap dy shtetësi, Hungarisë i lejohet të jap dy shtetësi dhe pasaporta. Pse qen ka për këto shtete e lejushme, për Evropën dhe për Shqipërinë nuk është e lejushme që të jap dy shtetësi? Jo, Rafael, këtu do të thoja je noshta i pasakt, për faktin se as Greqia, as Macedonia, as to nuk i kanë dhënë dy shtetësi, ose nuk i kanë dhënë shtetësinë greke, minoritetit grek që kanë Shqipëri, apo Macedonia, minoritetit Macedonas, apo minoritetit grek që ka, dhe përpasoj dhe vendet tjera të Evropës që kanë probleme tilla. Deri më sot nuk e kanë zbatuar një Greqia i jep kartën e homologut dhe i jep të drejtën e dy shtetësisë. Fakti që nuk e kanë këtë ligj, ata nuk e kanë bërë, Grekët dhe vendet për rreth dhe vendet e Evropës, do të thotë se është, ne duhet, ideja nuk është se, mendoj unë, që këta analist, naturisht kemi dhe analist partijak që janë ashtu, por përgjithsisht analistët politikë që e trajtojnë këte, nuk e trajtojnë thjeshtë që janë kundra Berishës, apo që janë antishqiptarë, unë mendoj se e trajtojnë në gjërsi duke shprehur nuk janë kundra ligjit, por shprehun disa shqetësime në mënyrë që ky ligj të rregullohet në mënyrë të tillë që mos të atakoj dhe probleme të tilla që të dalin gjatë rrugës. Atëherë, ka dy deklaratë Berishës që nuk i lexojnë këta tipe analistash. Një, e para, kjo do bëhet pas zgjedhjeve të 1913-s. E dyta, kjo do bëhet me miratim të përbashkët bashkë me opozitën. Kështu të gjitha këto elemente do të shiten në ligj. Nuk ka asnjë element që të kemi këtë risk ne, vetëm se deklaroj Berisha. Rafael, shiko, roli i gazetarve, edhe i opozitës, edhe i politikanëve, nuk është i marrë a priori deklarimet e kryeministit, presidentit, apo çdo lloj ministri e tjerë tjerë. Kështu, roli tyre është duke bërë oponencë, mendoj se e qonë drejt maturimit dhe saktësimit të plotë të këtij ligji dhe i jep mundësinë edhe qeverisë, dhe do të thoja kjo lloj oponencë është i ndihmon së tepërmi qeverinë, jo vetëm për këtë ligj, po për çdo lloj ligji, një oponencë e saktë, reale, me përmbajtje dhe me një qëllim
për të përmirësuar gjendjen, jo oponencat për oponenc, natyrisht që kemi edhe të tjerë. Po jo, pasi sepse ata që për zgjidhjen nga media caktuara janë pikërisht ata të cilët kanë mendime të kundërta. Shikoj, të lush me kartën e nacionalizmit sot nuk është një frymë evropiane. S'është nacionalizëm, nuk është nacionalizëm ti thuash gjithë shqiptarëve ti ke të drejtë të jesh shqiptar, absolutisht, dhe që Shqipëria të interesohet për shqiptarët e Malit Zi duke pas pasaportën shqiptar. Megjithëse Mali Zi ka të drejtën vetëm për një, nuk jep të drejtën e dy shtetësisë. Po që të interesohet për gjithë shqiptarët. As Mali Zi nuk e jep, as Greqia, as nuk e kanë aplikuar asnjë. Më fal. E kanë. Të lutem Rafael, përderisa këtu nuk bëhet fjalë. Unë mendoj se bashkimi kombëtar është një aspiratë pamohueshme dhe nuk diskutohet, por nuk mendoj se do të realizohet nëpërmjet deklaratave bombastike. Unë mendoj se duhet punë. Unë mendoj se qeverit, veçanërisht dy qeverit e Kosovës, me të drejtë shtrohet dhe nga politikanë dhe analistë të ndryshëm që duhet të realizojnë më së pari bashkëpunimin ekonomik, unifikimin e ligjeve, pa zhurm, në kuptimin pa zhurm, pa buj, por duke realizuar hapa konkret për bashkimin dhe pastaj vjen bashkimi politik. Okej, kush e bën burin se nuk më vjen keq? Kryeministri deklaron në një moment historik, për historinë e kombit shqiptar. Unë thoja se kishte edhe pak eufori në këtë lloj deklarate. Nuk ketë eufori. Nuk ketë tendenca për të fituar entuziazmin në zgjedhjet e ardhshme të mbështetësve të tij. Të tërë analistët kur nuk ke pse ta hedhësh poshtë fëmijën bashkë me ujin. Në kohë po hedhin fëmijën bashkë me ujin. Ideja është ide mjaft e mirë. Absolutisht. Rrugët për të zgjidhur le të diskutohen. Kryeministri tha që është i hapur për të zgjidhur në debat partijak. Atëherë ju vetë në një diskutim paraprak më keni thënë pse Berisha nuk hedh idenë. Iden absolut e duhet ta kishte hedhë me kohë. Unë thash, është e vërtetë. Në një moment ai gjen një moment historik ku konjunkturat që ndoshta ka sinjale që ne nuk i dim, por unë janë për zgjidhjet e problemeve të Ballkanit mbi bazën nacionale. Rafael, edhe në reagimet evropiane dhe reagimet e Shteteve Bashkuara të Amerikës janë reagimet e qetësuese të situatës. Më fal, shikoj. Nuk duhet bëhemi ne shqiptarët zëdhënës politikës greke apo të politikave tjera, thjesht se e tha Berisha, e nuk e tha dikush tjetër. Jo. Shikoj, ne politika është politikë dhe politika që zhvillohet realisht duhet të jetë në bazë të frymës aktuale që ekziston në kontinentin tonë dhe në tërsi. Kjo është këtë normale. Dhe unë kam thënë që duhet realizohet bashkimi kombëtar, absolutisht duhet realizohet dhe politikanët duhet flasin, por duhet, bile kam thënë, kemi thënë që akoma ne nuk kemi një strategji, pra nuk bëhet kështu me veprime të shkputura, me veprime të momentit. Më kupton, kjo është ajo mendimi që themun se ka pak eufori dhe duke pas eufori në një deklarim të tillë, mendoj se zbatimi do të jetë pak i brisht. Këtë mendoj unë, kur ti ndërton një strategji të saktë për të realizuar synimin kombëtar, e cila mungon, aktualisht nuk bëhet me deklaratat momentit. Pavarësisht se ishte momenti, është 100 vjetori pavarësisht, por edhe në këtë 100 vjetor ne do të kishim një strategji kombëtare. Gjithsesi, fakti, fakti që përfaqësuesi i shtetit amerikan, i cili është mbështetësi kryesor i çështjes tonë kombëtare, Moore, zëvendësim sekretari për çështjet e Evropës, në vizitën që bëri në Shqipëri, pikërisht jo vetëm nga deklaratat e Berishës, por dhe nga deklarimet të tjera që janë, dëmëthënë në një farë ekstremizmi në nacionalizm, nga partijit e ndryshme si që është Alianca, e tjere, si duket kanë marrë shkas nga ky dhe bën një deklarat të tillë dhe thot tekstualisht, kështu me Leoni ta citoj, është e lehtë, thot, të shmanget vëmendja drejt nacionalizmit, sidomos në kohë si këto kur ekonomia është në krizë. Por ajo që është e nevojshme është që një ndjenjë tillë të mos ndikojë negativisht në procesin demokratik. Thot, do të vija në dukje në numër gjërash, duke qenë se kam avantajin punoj në 7 vendet të rajonit. Mendoj se kemi parë pasojat të të mërshme përfshirë krime lufte nga nacionalizmi i tepruar. Nacionalizmi është diçka që të gjithë ne duhet ta luftojmë. Kam dëgjuar gjithashtu se ka shumë njerëz këtu në Shqipëri, të cilët janë të frustruar me Partinë Demokratike
e me partinë socialiste, apo dhe partit e tjera dhe të rriqen më shumë nga levizje dhe ide që janë më shumë nacionaliste. Ok. Pra, atëre, nisur nga ky, po? Nga ky e cila përbën ky nuk flet në pozitat personale, po yes. është pjesë e politikës së shtetit, të matë matë të botës, dhe është pjesë e politikës botërore, do të thotë që ne duhet jemi të vëmëndshëm, të kujdeshëm në realizimin e aspiratës tonë. Nuk është krejtë domosdoshme, por ama jo me shpërthime të momentit. Kjo është krejtë ajo. E disim duket mua kjo Çovanin si puna asaj Barçaletës, fjalë se po banalizoj bisedën, si çaui dhe gomarit. Në qovë se ti do t'i japësh ujtë të ftohtë edhe ke ftohtë gomarin, dhe i dhe ujtë nxet, e ke nxet gomarin. Deri tani akuzoi Berisha se nuk po bënte asnjë gjë për çështjen kombëtare, i ka shitur detin, i ka shitur tokë, ka shitur interesat kombëtare. Jo akuzohesh, po kishte një të vërtetë. Pa një gjerik të gjatë, një historian, i cili është i njohur si shprehje tendenca nacionaliste, por më tepër nacionalizmi një pjesë të këtyre njerëzve bëhet thjesht për antagonizëm me Berishën se sa për qëndrimin e këti rasti. Ky fakt duhet vlerësuar. Ashtu si kurse ti the me drejt, ky fakt duhet të mbështetur në një platformë. Fakti që u lëshua ideja është thyrja e një tabuje. Deri para shumë kohësh, unë kam pas rast në Ministrinë e Jashtme, nuk përmendej problemi i Kosovës, pastaj kaloi Kosova e pavarur. Mos di diçka Berisha që ne se dim? E noshta, ne diskutojmë çfarë kemi informacion, natyrisht. Ai është kryeministër dhe ai di më shumë se sa ne. Por, nisemi nga fakti që nuk diskutohet kjo që ne duhet të kërkojmë një gjë të tillë. Por, nuk duhet bërë me fushatë. Unë insistoj të kjo që duhet bërë domosdo. Dhe gjërat, nuk jam shumë dakord me atë Barçaletën, gjërat që bëhen me platformë, me rregull, me përmbajtje, me një studim të thellë, realizohen konkretisht. Gjërat që bëhen në shpejtësi dhe për shkak të një emocioni të momentit, kjo më shqetëson dhe do thoja kjo e bën atë që le të shohim se si do të realizohet dhe shpresojmë të realizohet kjo thënje e Berishës pa pasoja, duke shmangur dhe ato pasoja që thamë se mund ndodhë të azam në vendet në Preshev, në Plave, Guci, mund të tentojnë të marrin shtetësinë shqiptare dhe të braktisin ato vende për një jetë më të mirë dhe boshatisen ato troje dhe kjo nuk është një që li shërbej interesit kombëtar, nuk kemi interes boshatisen ato troje. Pra duhen ndërtuar në mënyrë të tillë që të mos ketë këto efekte. Ku okay, është të qëllimi? Këto janë supozime ose mundësi hipotetike. E drejta jonë si gazetar është e ti trajtojmë këto supozime dhe këto mendoj se i shërbejnë dhe qeverisë për ta kompletuar ligjin që të mos ketë këto efekte negative. Okay, të shpresojmë që kjo qeveri të jetë në pushtet, sepse ndryshe qeveria tjetër nuk do ta qeveri, nuk ka rëndësi. Unë mendoj se çdo qeveri duhet të ketë një strategji të njëjtë për çështën kombëtare. Zotë Gjohanin, ju faleminderit. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, sot patëm një debat disi të nxehtë me kolegun tim, parasysh sepse vjen në pyetje probleme madhore, problemet tona kombëtare. Mirë u takojmë në emisionet e tjera.